Ajo që kuptoi unë nga projekt ligje është që vendoset një taksë ndaj gjithë atyre të cilët importojnë qumësh pluhur. Por, nga kjo taksë përjashtohen të gjithë ata të cilët për fabrikat e tyre kanë një certifikat nga autoriteti kombëtar i ushqimit, që do të thotë të gjitha fabrikat e kanë këtë certifikat, sepse ndryshe do ishin fabrikë. Se nuk lejon njeri të ketë fabrika. Atja u lexoj pak ju lutem. Një minutë. Jo, deri tani po më thon po, nuk ka nevojë. Deri tani po më thon po. Atëre, dhe pyetja ime është, nëse përjashtohen fabrikat. Ore, a ka mundësi tani? A ka mundësi? Nëse përjashtohen fabrikat, kush do ngarkohet me këtë taksë? Ai Baxhos, se ai Baxhos nuk që prodhon ca djathë. Ku ta diun produkte tjera blektorale, ata do tatohen. Sepse për importin kjo nuk është. Okay. Kjo është për prodhuesit vendas. Tani, ta lexoj pak këtë nenin 4. Vetëm qëllimin të shpjegoj pak, se është shumë e rëndësishme të dihet qëllimi. Ne kemi vënë re që vitet e fundit ka pasur import të qumshit pluhur, për të cilën dyshojmë që mund t'jetë përdorur në prodhim të qumshit që përdorim për ditët e përcaktova dhe më parë. Dhe duam të limitojmë përdorimin e qumshit pluhur dhe të pareklamuar, të lutem. Pra, nëse prodhuesi i qumshit e ka të specifikuar që në produkt qumshin apo në produktin e tij përdor qumësh pluhur, atëherë është në rregull. Ne duam që të stimulojmë atë që bëhet në mënyrë të parregullt. Pra, futjen e qumshit të pluhur në mënyrë të parregullt në qumshin që pim për ditë. Është për çështje të sigurisë ushqimore dhe jo për çështje të taksimit. Efekti që ka në të ardhura është një efekt minimal. Bëhet thjesht për mbrojtje të sigurisë ushqimore. Përjashtimi, o ministër, ta citoj çik dëshi. Importojnë qumësh pluhur dhe përdorin për të prodhuar mbi 2%. Po kush janë këto subjekte? Ai drektori aty mbaj mali, ai as importon, as eksporton. Ai shef aty. O, po të kërkoj të dija. Përjashtohen nga pagimi i taksës, një sekond. Përjashtohen nga pagimi i taksës për qumshin pluhur, taksës për hir qumshi dhe taksës për krem qumshti, fabrikat e prodhimit dhe përpunimit të qumshit dhe në produkteve të tij, të cilat në etiketën e miratuar nga autoriteti kombëtar i ushqimit kanë të evidentuar sasi në përqindje të këtyre produkteve që janë trupëzuar në produktin përfundimtar. Kriteret, kushtet, procedurat e përjashtimit sipas kësaj pike përcaktohen me udhëzim të bashkë të ministrit përgjegjës për financat e po. Atër, ta fillojmë ekonomikisht. Sot qumshi pluhur, jo qumshi hirës, qumshi pluhur sot që flasim, është shumë i shtrenjtë. Ka një raport 1 kg qumësh pluhur me 8 kg lëng, 1:8. Po ju marë minimalen, e, këta bëjnë dhe 1:12, po them 1:8 për që më brëndë. Çmimi i 1 litri nga ky i përzieri, shkon 75 lek për liter. Kur çmimi i fermerit i qumshit freskët është 45 lek. Dhe me gjithë ngjeshjen që ju bëjnë këto fabrikat, hiq firo, hiq kodion uji, etj. Me radhë çai thon. Ky çmimi bie akoma dhe më poshtë, nuk ka asnjë fabrik, asnjë lloj interesi ekonomik që të përdori qumshin pluhur. Zero. Zero. Nuk ka interes ekonomik po flas. Ekonomik. Tani, duke di, jemi live në? Jemi live në? Mirë, po kursem. Okej, po kursem ta them se qa përdorin. Po prit, prit. A i që po importohet, është hira, qumshi pluhur i hirës. Sepse a i është i lirë dhe a i bie në çmimin e qumshi që merë sot fermeri. A i është meri. E keni parë atë që a thot kërë e merë, atë është ishë në dorë
thot shkunde para se ta pish. Se kshu është, ajo ashu është, po su shkund, nuk ka, se bëhet me qumësht freskët. E shumë e thjesht gjëja. Pra ndaj po ju them, që mos përjashtoni fabrikat. Sot që flasim teritorin e Republikës Shqipërisë, po më gjetët një fabrikë, që ka të shkruar në etiketë, që prodhon me qumësht pluhur, ju kërkojnë djesë. Po ma gjeni një, Atërë ku ven 1400 tonë? Ku shkojnë 1400 tonë? Ku shkojnë? Kur të gjitha këto deklarojmë kos lope i prodhuar me qumësht freskët nga fermat më të mirat Shqipërisë. Ku shkojnë qumësht i plurë? Ku shkojnë? Janë këta pra. Dhe për mua, ky përjashtim duhet të hequr. Dhe do ta propozoj, ky përjashtim duhet të hequr. Në atë goditje që marrin blegtorët nga ajo skema tjetër që miratun ke ligjit të vëshës, pa diskutim që të paktën duhet të heqim këtë dhe të forcohen kontrollet edhe tatimore për gjurmuar se ku përfundojnë qumshën. Ju dhe dogana, tatimet dhe doganat të bëjnë bashkë të gjurmojnë kore ku përfundojnë ky, sepse fabrika thot përpunoj me qumësh. Dhe e dyta, që shakohen më rëndësishme, ore e dini që prodhohet kos me vaj palme apo se dini? Ta shi qëtë, do në me e o thënë, po 200 tonë, 300 tonë i kanë kap i fabrike brënda. Po taksa për vajnë e palë më skuësh? Kush taksa për vajnë e palë më skuësh? Da propozoj edhe unë këtë. Folën gjithë kam një merak shumë ma zonja ministre dhe e kam shtruar prej vitesh, du të ashtoj prap tani, mbi rëndësin e të dhënave, statistikave, datës dhe sidomos së sistemeve të gjurmueshmërisë, check and tracing. Shumë nga pyetjet që bën kolegët sot këtu, nuk do të ishin nevojshme nëse do të kishim ky vaj palmës që është bërë problematik. Cilët janë importuesit? Nga e marrin? Ku e çojnë? Ky qumësht i pluhur ku është shitur? Nga ardhja në doganë, deri tek fundori, ka ardhur koha që të investojmë fort para të cilat një mënyrë ose i tjetër do na kthehen, mbrapsht do na ndihmojnë shumë për vendimarrjen tonë, mbi gjurmueshmërinë. Nuk do diskutonim sot shumë nga çështjet që diskutuam, nëse të dhënat do t'i kishim të qarta. Unë vetë kam zgjedhur një numër të konsiderueshëm pyetjesh, të cilat do të vijojnë në fakti i bëj me Ministrinë e Financave, me autoritetin e kombëtar të ushqimit, sepse në vitin 2021 shumë përgjigjet pyetjeve tona duhet dalin automatikisht nga sistemi dhe jo të tentojmë të marrim informacion dhe mos ta kemi të saktë. Pra, investimi në sistemet e gjurmueshmërisë dhe Ministria e Financave ka një rol të jashtëzakonshëm për të imponuar edhe ministrive tjera. Se vërtet thotë zoti Spau, bujësia krerët e njërën tjetërën. Po zoti Spau duhet të di që 15 vjet që zhgënjyer me bujësinë, me të dhënat e bujësisë paktën. Statistikat nga Ministria e Bujësisë tek Instituti Statistikave, pasaj këthiri mbrapsht e njërën tjetën, gjithë jemi dhe dishëm që kanë qenë një problem madhor të dhënat e bujësisë. Edhe sot që flasim. Por unë do të avjoj të paktën këtë betej mbi të dhënat, mbi statistikat dhe sidomos mbi implementimin e sistemeve të gjurmueshmërisë ku të dhënat duhet dalin kohë reale. Aq më tepër, kur bëhet fjala për impakte në shëndetin e njeriut.